Në vitin 2017, gazetarja investigative Daphne Caruana Galizia ka humbur jetën pasi u vendos një bombë në automjetin që ajo drejtonte. Shkak u bën të famshmet dokumente të Panama Papers, ku janë përfshirë qindra politikan anë mban globit e madje edhe shqiptar, por për të folur për këtë investigim, për jetën e Daphne, si ajo ka arritur të zbuloj gjithçka dhe çfarë ndjen familja e saj, me ne sot do të diskutoj Matthew, djali I Daphne. Matthew, thank you for being in this interview. So we are talking about your mom. She's been probably one of the most brave journalists around the world. Nëna juaj ka qenë një nga gazetaret më të guximshme në botë dhe si pasojë e punës së saj, ju e humbët atë. Si shkoi investigimi? Ju e keni ndihmuar atë. Për sa kohë keni punuar për Panama Papers? For how many years have you worked on Panama Papers? I started working on the Panama Papers in 2015. Fillova të punoj në Panama Papers në 2015. Kjo ishte koha kur ju bashkova ECEG, organizata që e publikoi. Kur u nuhat historia e Panama Papers, nëna ime që e nisi investigimin nga Malta, zbuluese ministri I energjisë dhe shefi I kryeministrisë lidheshin me kompani sekrete në Panama dhe kështu ajo filloi të plotësonte puzzle-in, sepse këtyre zyrtarëve të lartë të shtetit I duheshin këto kompani. Ajo zbuloi se kompanitë merrnin paga nga dikush që ishte I përfshirë në një projekt energjetik në Maltë. Ajo zbuloi emrin e kompanisë sekrete në pronësitë e një biznesmeni, bëri një artikull për këtë histori dhe kjo shkaktoi atentatin ndaj saj. Shkaktarët nuk donin që nëna ime të dilte në konkluzionet finale, sepse aty bëi fjalë për korrupsion masiv në energjetik në Maltë. Dhe pikërisht ky investigim e çoi në vrasje. You have been working as a journalist as well. Edhe ju keni punuar si gazetar. Keni qenë ndonjëherë në rrezik për shkak të detyrës? Keni marrë paralajmërime për të mos vazhduar më punën që keni qenë duke ndjekur, qoftë ju vetëm apo edhe kur punonit bashkë me nënën tuaj? I have experienced it before, mostly as censorship. Po, e kam përjetuar më parë, kryesisht censur. Isha duke punuar në një projekt me disa kolegë për një gazetë dhe redaktori I gazetës na vendoste në një trysni të madhe për të ndryshuar gjetjet e investigimit ton. Dhe kur I tham se nuk do e bënim, ata na kërkuan të lëm disa pjesë të gjetjeve jashtë artikullit. Reagimi ynë ishte dërheqja. Ne të gjithë u larguam nga ekipi dhe kështu u gjenda duke punuar në Panama Papers, sepse isha duke parë për një punë të re. Por nëna ime mori shumë kërcënime me pritshmërinë se do të friksohej. Jam paditur 4 herë, një herë nga kryeministri I Maltës, I cili ende lufton kundër meje, ndërsa herët e tjera nga njerëz të biznesit. Nëna ime ishte paditur 50 herë në gjykatë, gjatë jetës së saj. Llogaritë e saj bankare ishin të bllokuara, na dogjën shtëpinë, qend na I vran, duhet të them ishin kërcënime të njëpasnjëshme. It was one threat after another. Your family position right now, how do you feel? Sa I takon qëndrimit tuaj familjar, si është të luftosh për drejtësi për njeriu që doje më shumë? For your most beloved person. It's not a burden that anyone should have to. Sigurisht nuk është një barë që duhet të mbaj kushdo dhe kjo më takon mua. Familjarëve të mi të gjithëve, ne që na takon të kërkojmë drejtësi për nënën time. Nuk është një situatë me të cilën duhet të merret ndonjë tjetër. Ne si shtete kemi harxuar miliona euro për policim, prokuror, gjyqtar dhe ajo që presim në këmbim është që këto institucione të na tregojnë se kemi një terren të sigurt për të punuar. Kështu që ne I paguajmë ata për një punë që ata nuk e bëjnë si duhet. Kjo është arsye se përse duhet të jemi të lirë, të jetojmë jetët tona, të bëjmë gazetari. We should be free to live our lives. Do journalism. Yes, there is always going to be tension. Po, ka gjithmonë përplasje mes gazetarëve dhe qeverive, apo gazetarëve dhe bizneseve, sepse njerëzit nuk duan të mbahen arkiva. Por sigurisht kur flasim për dhunë, sulme këto janë të papranueshme. Ajo që presim është që këto institucione të luftojnë krimin e organizuar, korrupsionin, ose të çojnë kriminal në burg, apo të çojnë në burg politikanë të korruptuar dhe personalitete të biznesit. Nuk bëjnë si duhet punën.
Ky është rezultati i dhunës së ushtruar ndaj gazetarëve, sepse nëse autoritetet do të bënin punën në mënyrën e duhur, ne nuk do të shqetësoheshim se do të sulmoheshim ose vriteshim. Nuk do të shqetësoheshim për asgjë nga këto. Këto ndodhin në një situatë mos ndërshkuarshmërie. We wouldn't have to worry about any of that. This only happens in a situation of impunity. You have a younger brother as well, who is also a journalist. Ke edhe një vëlla më të vogël, që edhe ai është gazetar. Ajo që dalloj është se mund të jeni ndikuar nga puna e nënës tuaj, ose pasioni i saj për të ndjekur këtë profesion. Kështu duket, sikur e keni zgjedhur këtë profesion për shkak të saj. Ka tentuar ajo ndonjëherë të ju ndalojë ju të dyve të bëheni gazetar duke i ditur rrezikun? Because of feeling the danger of it. My mother was always proud of what I was doing. Nëna ime ka qenë gjithmonë krenare për atë që bëja në gazetari. Vëlla im u motivua të bëj gazetar për shkak të nënës son. Jam i sigurt se nëse ajo do e shikonte atë sot, do ishte shumë krenare. A ju sugjeroi të studionit gazetari apo nuk donte që të ndiqnit hapat e saj? Jo, ajo thonte se duhet të bësh atë që di të bëhesh më mirë. Duhet të bësh atë që do. By the time that Daphne Caruana Galizia was... Gjatë kohës që Daphne Caruana Galizia u vra, vëllai juaj i madh ishte diplomat. Si e ka ndikuar kjo atë, por edhe pjesëtarët e tjerë të familjes nga ana emocionale, profesionale, por edhe ligjore? My brother was discriminated against in his work. Vëllai im diskriminohej në punë. Nuk lejohej të bënte punën e tij për shkak të ndërhyrjeve, dhe këto ndërhyrje thureshin vetëm dhe vetëm si kërcënime ndaj nënës. Kështu që mesazhi i tyre për nënën time, që nëse ajo vazhdonte të kritikonte qeverinë, nëse ajo vazhdonte të investigonte korrupsionin, ata do ta bënin jetën e vëllait tim të madh si diplomat të pamundur, dhe këtë bën. They are going to make my brother's life as a government official impossible. And this is what they did. They sent my brother on... E dërgonin vëllain në postë diplomatike, më pas e rikthenin pas një viti, ja vështirësonin marrjen e vizës bashkëshortes së tij. Thjesht, ja bënin jetën e vështirë, por sigurisht synimi ishte të dërgonin një mesazh se nëse ti kritikon qeverinë dhe ke një të afërm që punon me qeverinë, ai do të diskriminohet në punë. Por në fakt kjo nuk ka ndikuar shumë, sepse nëna ime merrte mesazhe dhe unë tani marr mesazhe të tilla që thon kam këtë informacion, por nuk e nxjerr dot sepse kam një kushëri apo një vëlla që punon në shtet dhe do ta përdorin për të intimiduar të afërmin tim. Këto lloj intimidimesh ka një efekt të madh. So this kind of intimidation actually does have a huge effect. How do you see the relationship of journalists? Si shikon gazetarët, duan të investigojnë dhe të publikojnë apo preferojnë të publikojnë ato që u lejojnë redaksit? Edhe sepse nuk duan të përballen me qeveritë dhe institucionet? Është e vështirë të kesh një përgjigje, por mendoj se është shumë e lehtë për sistemin e mediave dhe të shteteve që të kthehen në ankimime. Gazetarët ndonjëherë i japin drejtimin e gabuar gjendjeve. Për shembull, thjesht pranojnë situatën ashtu siç është dhe nuk përpiqen ta përmbysin. Kjo të drejton në një ndjesi vetmohimi, si për shembull, kur një institucion nuk na kthen përgjigje, e pranojmë si diçka normale. Për shembull, kur një burim të jep një informacion për të, thotë mos më përmend sepse kam frikë se do të diskriminohem. Ne e pranojmë këtë si diçka normale, por nuk është. Kjo është një shenjë se njerëzit në shoqëri nuk janë të lirë. Nëse do të ishin, nuk do të shqetësoheshin për gjëra të tilla. They will not have to worry about a vendetta, for example. Mendon se ekziston ndonjë shtet që ka këtë liri për shtyp, por edhe për njerëzit e thjesht? Ka disa valë dhe mendoj se Shqipëria është në një situatë të keqe. Gazetarët kërcënohen kur artikulojnë publikisht disa gjëra ose kur investigojnë korrupsion apo krimin e organizuar. Sigurisht ka vende që nuk janë më mirë. Nuk them që ka vend perfekt, por kjo s'do të thotë që janë të gjitha njësoj. But that does not mean that they're all the same, that they're all in the same situation. Now you are traveling around Europe
Tani po udhtoni rreth Evropës me shoqatën tuaj për lirinë e fjalës. Si e shikoni lirinë e shtypit nga një vështrim më i gjerë? Çfarë duhet të bëjmë për të ndryshuar gjërat? They can change everything. It's the job of the state. Është puna e shtetit të sigurojë se ka një ambient funksional të mediave, që gazetarët të jenë të lirë të shprehen pa ju trembur kërcënimit dhe friksimit. Kjo është detyra e shtetit, por për të na ndihmuar ne të rregullojmë gjërat, na duhet ndihma e gazetarëve që të raportojnë atë se çfarë u ndodh atyre. Duke i dokumentuar dhe nuk e kam fjalën për t'i postuar në Facebook, por e kam fjalën për të folur me një organizatë ndërkombëtare të sigurohen që kërcënime serioze të dokumentohen nga Këshilli i Evropës. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse na duhet ky grumbullim dokumentacionesh për gazetarët e kërcënuar. Pa këtë, është shumë e vështirë të kërkosh e të punosh për ndryshim. Speaking about Albania, duke folur për Shqipërinë, me shumë mundësi shumica e kolegëve tanë nuk raportojnë ato që u ndodh në këto raste, sepse nuk kanë pasur drejtësi, apo sepse edhe nëse e kemi ngritur zërin, asgjë nuk ka ndryshuar. E ndeshni këtë qëndrim tek gazetarët e vendeve të tjera? Do you see the same position from journalists in other countries too? Sigurisht që shikoj pesimizëm në shumë shtete dhe po mundohemi ta ndryshojmë këtë gjendje. Mendoj se ajo që kemi parë në Maltë tregon se jemi në një situatë alarmante. Duhet të vazhdojmë të dokumentojmë gjërat që ndodhin. Kështu ishte edhe parimi i nënësime. Ajo mendonte se s'kishte rëndësi se sa keq është situata, apo s'ka rëndësi se sa e pashpresë duket. Puna jonë është të shkruajmë se çfarë ndodh, sepse një ditë do të vijë koha që ato shkrime do të jenë të dobishme. In which countries have been working? Në sa vende ke punuar me këtë projekt? Project with the NGO for journalists. I was in the Balkans, in Montenegro and... Kam qenë në maltezi, Kosovë, Sloveni. Deri tani mendoj se ka shkuar mirë, por ka shumë pesimizëm. But yes, there is a lot of pessimism. Because journalists... Gazetarët ndjejnë se kërcënimet ndaj tyre nuk janë hetuar, por në fakt nuk duhet të them kështu. Jam i bindur se rastet e tyre nuk janë hetuar në mënyrën e duhur. They are not properly investigated. Because of the governments or maybe their... Mendoni se nuk bëhen hetime sepse kanë trysni nga qeverit apo për shkak të trajtimit që kanë gazetarët? Kur them trajtim, e kam fjalën që nga pagat e deri tek të drejtat. This is something that I wanted to bring up, the labor situation of journalists. Kjo është një temë që doja ta preknim, situata e gazetarëve, që ata nuk paguhen mirë, që trajtohen shumë keq nga redaksit, për të cilat punojnë. Kjo është një tjetër shkelje të drejtave të njerëzit. Shteti duhet të sigurohet se ka respekt për të drejtat e njerëzit në një ambient pune të sigurt dhe dinjitoz. Për momentin, gazetarët nuk e kanë këtë. Ata nuk paguhen mirë, nuk paguhen në kohë, ndonjëherë nuk paguhen fare, s'kan kontrata të mira pune, nuk kanë përfitime sociale e me gjysmë pagese. Ka një sasi të madhe të censurës dhe të censurës që vjen nga trysnia e redaktorëve, pronarëve apo bizneseve që kontrollojnë organizatat mediatike. Kështu ka probleme për të drejtat. Këto janë probleme që nuk zgjidhen me një nga mënyrat që unë kam dëgjuar, duke krijuar një lloj licencimi që duhet u jap status ligjor gazetarëve. Nuk do të zgjidhet kështu me këtë status legal, vetëm se do ta përkeqësojnë. Me këtë sistem, ju i lejoni qeverive të vendosin se kush mund të bëhet gazetar dhe kush nuk mund të bëhet. Doni të jepni forcë qeverisë të vendosë për këtë? Mendoj se është ekstremisht e rrezikshme. Mendoj se është shokuese që një sistem si ky është propozuar në një shtet si Shqipëria, që ka jetuar në regjimin komunist. Kështu që njerëzit e këtij vendi e kanë fituar një eksperiencë për të mosuar nga kjo. Ka qenë një sistem i tillë gjatë komunizmit. Kështu nuk ju duhem unë të vi të ju them që sistemi është i keq. Ju e dini sepse ju e keni jetuar. Nuk e besoj se një ide si kjo është propozuar pas eksperiencës me komunizmin. After the experience with communism. Verbal violence from politicians. Dhuna e politikanëve ndaj gazetarëve nuk është diçka e re. Duket se do të vazhdojë edhe pse kritikojnë kundërshtarët e tyre për këtë. Cili është mesazhi juaj për politikanët dhe reagimin e gazetarëve kundrejt tyre? Look, I don't have a message for politicians. Their behavior is bad and they know it.
Nuk kam një mesazh për politikanët. Ata e dinë se sjellja e tyre nuk është e mirë, por e bëjnë sepse duan që gazetarët të jenë armiqtë e popullit. Por gazetarët janë aleatët e publikut, jo armiqt. Ata e bëjnë sepse duan që vëmendja të jetë tek gazetarët dhe jo tek njerëzit që ata investigojnë dhe raportojnë për ta. Gazetarët duan të raportojnë për zyrtar të shtetit, për sipërmarrës, për lidhjet e krimit të organizuar, për korrupsionin. Pra, ata e heqin vëmendjen nga vetja dhe e kthejnë mbrapsht që vëmendja të jetë tek ne. Është e qartë pse e bëjnë këtë. Kështu mesazhi im nuk është për politikanët, por për gazetarët. 1. Duhet të kesh një lëkurë të trash për të qenë në gjendje ti bësh ballë ofendimeve të tilla nga politikanët. Dhe 2. Kur ata na ofendojnë në atë mënyrë, ne duhet ta dokumentojmë. Kështu rëndisim dëshmitë për atë që ndodh. Është shumë e rëndësishme. Ne duhet të reagojmë në këtë mënyrë pragmatike, ku ne nuk lejojmë që puna jonë të cënohet nga ajo çka thon ata dhe në të njëjtën kohë ne sigurohemi që është e dokumentuar në organizatat ndërkombëtare dhe kështu ne kemi të dhëna se si trajtohen gazetarët në këto vende. I see you very passionate while talking about journalism. Ju shoh shumë të apasionuar kur flisni për gazetarin, drejtësinë dhe politikën. Si të bën të ndihesh kur udhton rreth Ballkanit dhe flet për historinë tënde? And talking about your story. Sometimes the Balkans can be very depressing. Because ndonjëherë Ballkani mund të bëhet shumë depresionues. Marr përgjigje nga njerëz që thonë, "Oh, nuk e di sa keq është situata. Raportojmë këto gjëra, por s'ndodh ndonjë gjë asnjëherë." Mesazhi që përpiqem të përçoj është se Malta ka kaluar përmes kësaj situate ekstremisht të keqe, duke përdorur këto instrumente si Këshilli i Evropës për lirinë e medias dhe regjistrimin e rasteve kemi bërë të mundur që të bëjmë një avokaturë të mirë për mediat, duke nisur të ndryshojmë situatën e mediave në vend, por fillimisht duhet të grumbullohen provat. A huge amount of international advocacy to start changing the situation in the country. But first, this evidence of what is actually happening needs to be built up. It needs to be documented. Now everybody knows your mom. I hope so. For sure. But by seeing Sot të gjithë e njohin nënën tuaj, por duke parë fotografitë e saj, duke dëgjuar historinë e saj, nuk bëjmë dot një lidhje. Nuk duket si një grua që lufton për të drejtat e saj dhe të njerëzve mbi të drejtën për të ditur për korrupsionin. Duket shumë paqësore. Si e mban mend? Si ishte ajo si grua, si nën, si gazetare? In her country. How do you remember her? How was she as a woman, as a mother, and as a journalist? My mother was someone who always stood up for herself. She always stood up for bullies. It's like she had. E mbaj mend si dikë që gjithmonë ka mbajtur qëndrim për veten. Gjithnjë i ka përballuar ata që e kanë bullizuar. Është sikur ajo e ka ditur gjithmonë se çfarë ishte e mirë dhe çfarë e gabuar dhe mund ta shquante shumë shpejt. Nëse dikush i thonte asaj se e dinte që ishte gabim, ajo do të përgjigjej, do të ngrinte zërin. Në një farë mënyre ti ishe e saktë, që ajo ishte shumë paqësore, por njëkohësisht edhe gabim sepse nga ana personalitetit, ajo ishte gjithnjë shumë e sjellshme dhe edukuar. Merrte kohë të dëgjonte njerëzit, por nuk lejonte njëri ta shtypte atë. Gjithmonë e mbronte veten. But she didn't let anyone walk all over her ever. She always stood up for herself. And how was your relationship with her? Si ishte marrëdhënia juaj? My mom was like my friend and ally, you know, and I was. Nëna ime ishte mikesha dhe alatja ime. Pikë së pari ajo ishte shumë e re kur linda. Në një farë mënyre u rritëm bashkë. Kur nisi universitetin, unë dhe vëllai im shkonim me të. Ishim fëmijë, ishim shumë të afërt me të. We were toddlers. So we were very close to her, me and my brothers. I can see that she have been your mentor. Yes, you could say that. How do you feel today when hearing? Si ndihesh sot kur dëgjon emrin e saj nga të tjerët apo kur lexon lajmet për të? Or newspapers about her. I'm extremely proud of her and
Jam jashtëzakonisht krenar për të. Besoj se ishe i privilegjuar të rritesha me nënën time. I mean, I really think so. She was incredible. About the cases that she was investigating. Sa I takon çështjeve që ajo investigonte, mendon se do t'i shkohet ndonjëherë deri në fund dhe të vendoset drejtësi për njerëzit që përfshihen në to? Yes, I think so. I mean, that has to happen. It's difficult for me. Po, besoj se po. Duhet të them se kështu duhet të ndodhë. Është e vështirë për mua të ndërtoj një skenar ku ne nuk do të marrim drejtësi. Gjithçka që bëjmë është sepse presim drejtësi dhe po punojmë për këtë. Is because we expect justice and we are working towards it. I see that you believe a lot in democracy. Shikoj që beson shumë tek drejtësia dhe demokracia. Nuk të vrau ajo që ndodhi me nënën tënde? It didn't broke you what happened with your mom? No, because I think that our lives... Jo, sepse mendoj se jetët tona bëhen të vështira dhe situatat tona bëhen të rrezikshme kur demokracia dobësohet. Kjo është për shkak të armiqve të demokracisë, jo të demokracisë në vetvete. Ka njerëz që përpiqen ta ulin demokracinë, sepse janë të uritur për pushtet. Por sigurisht që duhet të luftojmë kundër atyre që duan të mposhtin demokracinë tonë. And of course we have to fight back against those attempts to weaken our democracies. And now you are dedicated to... Cilat janë planet e tua për të ardhmen? It's really important that we focus on corruption. Është e rëndësishme që të fokusohemi tek korrupsioni, sepse shumë ndryshime politike, të cilat nuk janë të prekshme, nuk e ndikojnë jetën tonë, por këto ndryshime janë krijuar duke u shfrytëzuar nga njerëz që I përdorin për të vijuar me korrupsionin. Kështu që nëse fokusohemi në arsyet e minimit të demokracisë dhe tek arsyet se përse destabiliteti politik është krijuar, atëherë duhet të vazhdojmë të fokusohemi tek korrupsioni. Kështu që mendoj se duke u fokusuar tek rrënjët e shkaktarit të destabilitetit politik, shkaktarin e ekstremizmit politik që është korrupsioni, rrënjët e dhunimit të drejtave të njeriut që sërish është në shumicën e rasteve korrupsioni, atëherë do të forcojmë demokracinë tonë në një mënyrë shumë efektive. In a very effective way. Thank you. It's okay.